The Obstacles of Life, quhet filmi më i ri i nxënësve, Elif Zulbeari dhe Rana Nurali nga Gostivari, me realizimin e të cilit këto nxënëse morën pjesë në garat e ASEV 2023 në Tiranë, ku fituan vendin e tretë. Filmi u dedikohet personave me nevoja ndryshe dhe probleme që ata hasin në jetën e përditshme. Në rolin kryesor paraqitet Lamino Calia, një i ri Gostivaras me nevoja ndryshe, i cili nëpërmjet paraqitjes së jetës reale të tij dëshmon edhe njëherë se ata janë pjesë e shoqërisë tonë dhe se ata janë të rinj të talentuar që nëpërmjet prezantimeve të tyre e vetëdijnë shoqërinë në lidhje me ekzistencën dhe jetën e tyre. Elifi është vajza aktores Vjollca Baftiu Zulbeari, e cila kohë më parë, duke qenë edhe këshilltare në Këshillin Komunal të Gostivarit, ngriti iniciativën për qasje më të lehtë në trotuare për fëmijët me nevoja ndryshe. Paraprakisht, aktoreja Vjollca Baftiu Zulbeari solli shfaqjen lojë e pambaruar, ku duke mbajtur orë plotësuese për aktrim, ia ktheu vetbesimin Labinotit për të shfaqur edhe në filmin e lartë përmendur.